camarada, są tych sąsiedzi. Druga aż Baku, bo wyjdę nie z Madrid, gdzie wyjdę sobie do Zjarfare, a z Madrid sama pobl. Sama pobl telefonu. Masz na for, a nie kamer specjalnie, dwie godziny na rok. Czy dali policja? Dhe kamerën, dhe senaforën. Në atë zonë që është mbi kalimi, nuk kalon absolutisht asnjëri, ose mund kaloj 5 njerëz në ditë, gjithsej. Kurse këtu, kur kalon e gjithë lagja që është kryqëzimi, ashtë si domosdoshim që të vijet mbi kalimi. Në mungesë të semaforit e fundit fare, duhet vijet mbi kalimi. Ashtë si domosdoshme, më tepër për fëmijë që kalojnë, që shkojnë në shkollë në lagjen. Pra jemi të izoluar nga pjesët e tjera të qytetit. Jemi të izoluar se ka ndodhur shumë aksidente, edhe të rritur, jo më fëmijë, po edhe të rritur janë aksidentuar këtu. Ja para një javë u aksidentua njëri, goditi makina e theu këmbë. Ankesa jonë është sepse ne nuk kemi më vel rrugë dalje me nga zona jonë për të kaluar në lagjen e plazhit. Aty ne kemi ambulancën e gjitha ne kemi poshtë në plazh. Fëmija çdo ditë më vel kalojnë më vel këtu nga momentin moment që janë të rrezikuar më vel nga makinat. I shoqëron fëmijët, i shoqërojmë të gjithë. Kush ka fëmijë të vogël çdo ditë i shoqëron me vetë fëmijët, edhe i merr edhe i çon. Shteti ka detyrim ndaj nesh. Po, ju çfarë? Përderisa jemi taksa pagues të rregullt, pse jo shteti ta bëjë një mbikalim këtu që ne të kalojmë fëmijët, të kalojmë si njerëz. Jo të kalojmë çdo ditë me frikë. Tu ka qenë semaforët atë. Tu ka qenë semafori, ne duam të hapë semaforët, të hapet rrugat, të vetë mbi kalimi. Kemi shumë kërkesa. Shteti s'po vetë dorë fare këne. Kështu që rrugën e kemi katastrofë. Ne jemi në sinë mesjet. Ka ndodhur sinë mesjet. Shumë aksidente ka ndodhur. Shumë.